elektronike, digitalizimit, gjitha këto. Dhe më thonë, ajo që nuk është ende qartë, është se dhe në qëfar shkallë shkën për jashtimi. Po, ajo që është shumë rëndësi të theksohet është që çdo lloj për jashtimi, edhe minimal, për një vend vogël, për një ekonomi të vogël, si Kosova, ka dame jashtëzakonisht të mëdha dhe disa prej tyre veç i po e përmendme për penalltitë që ndodhen. Po kur jemi aku dhona si çështës së Kosovës në aspektin ekonomik sa i përket eksportit edhe importit. Kur sot do Kosova mes tunit dy javë. Kosova është në rekorde negative të deficitit tregtar. Domthonë një qeveri e merr me se, ma shumë se 2 miliard, me pak ma shumë se 2 miliard. Po, me madhë zhvillimit ekonomik. Jo, kjo është, dhe më thonë, hajgarja ma e madhe që bëhet sot me qytetarët e vendit, është ti përmendet hovi ma i madhë zhvillimit ekonomik, apo i rritjes ekonomike. Qeveria qëllimisht interpretën vetëm dhona ekonomike cilat në shikim të parë duken pozitive, si rritje, po brenda vetës, nuk kanë asë një lëj efekti zhvillimor. Ku jenë sot? A ki informata? Ku jenë sot? Po, dhe më dhënë, ato janë qarta, pra nëse flasim për tregti, nga 2.3 miliard që e kanë marrë me deficit, sot kanë shku në 5 miliard. Dhe më dhënë, 5 miliard euro importohen. A dim pëse është rritë me sjera, se nuk është marrë asë një mas me përkra prodhimin e vendit, nuk është marrë asë një investim kapital që e rritë qarkullimin në brenda ekonomisë tonë, dhe kryan potencial për ekonomin tonë, dhe të njëtën ko, kanë diku vetëm rritjet importit. Qështë kanë diku në rritjet importit? Kanë diku edhe me kësiloj masa fashkurta, duke shpërndo pare pas një plan, dhe me thonë me disa vendime, cilat janë jashtëzakonisht populiste, dhe cilat nuk e kryojnë pastaj asnjë efekt në ekonomi. Sët, kemi deficit tregtar 5 miliard euro. Kosova, sët, qytetari i vendit, dhe kjo duhet të seksohet. Dhe me thonë se dënë mi po indikatorin se qysh e ki jetën, e shë sa ke shpenzu me për ushime dhe për barna, kur e ka marë punën, ose kur e ka fillu mandatin, kjo qeveri dhe sa shpenzën sët. Ke më nëllë stime visant, të shporta e dhe të shpajtime. Po du me të regu si qysh për këthejet kjo rritja e hëfshme, thojza, e kësaj qeveri e njetën në qytetarit. Kur e ka marë mandatin kjo qeveri, 32% të rogës që te e merë dhe unë e marë, ka shku për ushime edhe barna esenciale, bazike, gjana bazike për me jetu dhe për me qenë shëndetshëm. Sëd, këpë proporcion në pagë është rritë nga 30% dhe në 60%, po mëne nga 30% është rritë në 60%, së 60% pagës të në shkujnë ushime, bazike, për me jetu, për me mujtë me majtë vetën ushyshëm, edhe ata që kanë probleme shëndetësore, me mujtë me ble barna të veta. Kjo duhet të kësohet, se është dyfishim i përkëtsimit të gjendjes së cilit. Pra, kemi si indikator edhe shumë të tjerë, nëse nalim edhe produkt për produkt, e shohim që mesatarisht, nëse cilin ushqim që ne e marëm, kemi 50% të rritjes qmimit. Diska tjetër po thoni një opozita, diska tjetër po prezenton rezultate tjera, qeveria dhe konkretisht një ministrin. Një më nuk ka nevoj, ka njerë këtu me qenë edhe me shifra dhe me qenë midit statistikat edhe Excelat e qeveris, ose dhona që i prezentojme. Tash, dy vërtete, janë dy prezentime, tash, se cili po jep fakt edhe argument. Si komentoni shifrat edhe prezentimet që ka bërë qeveria edhe ato të ministrin Mirati? Ata po thojnë r 16%, së nuk pëmërim as 4% rritjen ekonomike. Në dy vitet e fundit, rritja ekonomike me këtë qeveri është nën mesatarën e krejt viteve të pas pavarësis. Oke, kjo është konstatimi, atër si vërësoni shifrat edhe ato cëllat për prezentoni konstatimi, janë ato, po a i për interpretën si rritje ekonomike pa na tregu qësh ka qenë, pa na tregu qësh e ka marë gjendjen, pa na tregu që disa shikra i krasan me pandemin. Së mundet mu krasu një gjendje në minusi, pra pandemija ka qenë minus, e pas taj një plus këtë që e kanë kryu, që është i normal, pas një politik të vetën, me na të regu që është gjendja mirë. Nuk mundet një rritje... Kaj kanë zirë të në Siberia? Nësi ju po thoni është kjo kjo atër, kaj kanë zirë Siberia? Donat janë e agjensit të statistikave, për që është interpretimi.